Rrëfime ekskluzive për njën nga betejat më të lavdishme të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Për herë të parë flasin protagonistët e vijës së parë të frontit në Koshare. Si u thye kofiri shqiptaro-shqiptar? Ne futemi brenda në objekt, zoja qela futet. Pari unë i dyti dhe Arifi. Histori dramatike nga momenti rënjës së herojt të kombit Agim Ramadani. Gjusë metrë ka qenë bora, si gro bora. Aty mu ka ra e trupi Agimit. Cilat ishin momentet më të rënda të ushtarve të UÇK-së që po luftonin në Koshare? Po maj rëndi ka qenë për dy të shmurë djemë të rinjë, njëmi endër pajmush 19 vjetë tjetëri, pajmush 17 vjetë. Koshare është e ketë Kosovës. Detajet pa dëgjuara më parë, sonte ekskluzivisht në emisionin Debat Plus në Radio Televizionin Dukagjini.